të ngritë mani valit, mm-hmm. cili është, le themi, është në të njëjtën, le themi, natyra është pothuajse e ngjashme, por këtu kemi të bëjmë me një drejtësi fiskale, pra çfarë do të thotë që ti nuk mund të krijosh disbalanca fiskale të taksimit kur vjen puna, pra bë, le themi, diferenca në taksim nga vendet e Bashkimit Evropian apo vendet ku Bashkimi Evropian ka interesa me qëllim për të përfituar në mënyrë të padrejtë dhe për të nxitur pasimin e parasë, siç ka qenë në rastin e kullave në qendrën e Tiranës. Mm-hmm. Dhe Bashkimi Evropian do të monitorojë punën e institucioneve, për të cilat do të ketë raportime më të shpeshta se sa që kemi pasur më përpara, para kjo puna e institucioneve, dy dhe legjislacionin. Në mënyrë se si do rregullohet. Po kjo është edhe një thyerje besimit apo jo, për sa i përket një vendi që aderon për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, sepse kemi parasysh që kjo listë ka dalë pikërisht nga Bashkimi Evropian, nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian, thuhet edhe në njoftimin zyrtar që gjendet në faqen e Komisionit Evropian. Po, pa tjetër, Bashkimi Evropian e theu besimin që kur detyruaj që në shtator të vitit 2021 të bënde, në 2022 të bënde një deklaratë që atëherë u pasim shumë pak diplomatike përsa e përket akdimit.